Sëmundja e quajtur ethet e kuqe po shton numrin e të prekurve në Angli dhe rasin lindore. Shkaqet e përhapjes së kësaj sëmundje janë ende të panjohura për studiuesit. Fillimet e kësaj sëmundje janë rreth viteve 1900, por me kalimin e kohës shënoi një rënje, por në 2009 sëmundja është rikthyer sërish. Fillimisht u shfaq në Azin Lindore, e ndërsa në 2013-ën preku edhe Anglinë, ku veç brenda një viti rastet u dyfishuan nga 4700 në 15637, e në 2016-ën numri të sëmurëve me ethe të kuqe prekon shifrat e 20000 personave. Kjo sëmundje kryesisht prek fëmijët në moshën 10 vjeç duke i shkaktuar ethe, skuqje të lëkurës, dhimbje koke dhe temperaturë. Mjekët shprehen se mos trajtimi i sëmundjes ethe të kuqe mund të sjellë edhe vdekjen e fëmijëve. Gjatë shekujve, ethe të kuqe kanë shkaktuar epidemi shkatruese. Të infektuarit izoloheshin për javë të tëra, ku objektet e prekura prej tyre pas vdekjes digjeshin, e në këtë mënyrë ajo fjeti shumë vite, duke u rizgjuar sërish.